combien dans l'un des absurdes. C'est qu'on a vu des familles de l'été à Foma, l'un d'eau. On dit mettre en un autre temps. Yann, mais famille de Tikan Humbo, notre dash, le tueur. Je prie, mignon, Yann, pour Pounen. Pandalim, të gjithë atyre që janë angazhuar për nxjerrjen e personave nga rënojat. Do të falenderojmë veçanti ata që na kanë ardhur të na ndihmojnë nga larg, duke filluar nga vëllezërtan nga Kosova, Italia, Greqia, Maqedonia e Veriut, Serbia, Rumania dhe Izraeli. Me ndihmën e tyre të specializuar e kanë bërë shumë të lehtë punën e ekipeve tona të shpëtimit. Duhet ju shprej mirënjohjen e thellë atyre dhe vendeve të tyre për këtë miqësi të paharrueshme në këtë ditë të zezë për kombin ton dhe për familjet që kanë vuajtur kaq shumë. Gjatë ditës së djeshme dhe mbrëmjes djeshme kam vizituar familjet e zhvendosura në Çadra. Gjendja e tyre është e vështirë, e duhet përsërisë thirrjen e djeshme për solidaritet maksimal si një familje e madhe nga të gjithë ata që kanë mundësi të ndihmojnë me çfarë mund të ndihmojnë. Është momenti që shqeveria të shpallë fundin e arsyeshëm si bashkë të thjesht të prerë një Partisë Demokratike. Në mënyrë të përsëritur kam kërkuar gjatë ditës djeshme shpallje gjendjes së jashtëzakonshme. Sot kjo gjendje është shpallur. Sesarić. Tani është momenti që gjendja e jashtëzakonshme mos mbetet në leta, me të vërtetë mos mbetet vetëm lafte në shfaqje. Prioritetet janë qartë. Së pari, kërkimit e nxjerrjes së viktimave nga rënojat. Dhe për këtë duhet një mbështetje totale dhe kontinuare. Së dyti, dhjetra, qindra familje që kanë mbetur pas tre, për shkak të dëmtimit të banesave të tyre, kanë nevojë për një mbështetje reale, nuk mund të qëndrojnë. Natën e parë është e vetëdijshme të qëndrojnë vazhdimisht në Çadra. Moti është ftoft. Kushtet janë papranueshme, me njëherë duhet bërë vendosja tyre në apartamente dhe mbështetja tyre për një afat minimalisht 6 mujor dhe gjendje e jashtëzakonshme jep mundësinë qeverisë të alokoj fonde buxhetore për të unë ju shprej mirënjohjen hotelierve dhe shoqatës hotelierve që kanë vënë dispozicion dhomat e tyre dhe hotelet e tyre në disa qytete të vendit, por duhet të them se kjo është e pamjaftueshme. Qeveria tani duhet të marrë masa që asnjë familje që nuk mund të qëndrojë në banesën e tyre, mos mbetet në çadër, por të vendosen në apartamente dhe apartamente të mirë pajisur, si dhe që u jepet mundësia të kenë mjaftueshëm para për një jetë normale. Imagjinoni, diçka e vogël të ndodh dhe të turbullon gjithë ditën. Këta njerëz kanë për shtëpitë e tyre, kanë për sigurinë e tyre, duhet gjendemi pranë tyre. Jo thjesht vetëm si qytetar, por qeveria duhet gjendet pranë tyre. Pra prioriteti i dytë është të marrin masa që brenda një kohë sa më të shkurtër mos kemi më njerëz në përqendra, për të jenë të strehuar dhe të financuar për një periudhë minimalisht 6 muajore, në mënyrë që të paktën fëmijët e tyre të rinisin një jetë sa do më afër normale. Së treti, një mësim i madh nga kjo institucion është struktura të mirë përgatitura për këtë gjendje. Unë shpreh me një intim më të thellë dhe përkënjtim total për punonjësit, gjithë punonjësit e qytetarëve, punonjësit e kompanive private, forcat armatosura, policinë e shtetit. Por i kemi parë me duar tonë, ne kemi parë me sytë tanë që punonin me duar. Punonin me duar. As dorashka nuk ishin. Dhe pam pastaj se si që nga forcat e emergjencës civile të Kosovës, se deri tek ata që erdhën nga vendet e tjera, sollën pajisje që ndihmuan dhe lehtësuan përpjekjet. Ndaj rritja me shpejtësi e një strukture të mirë pajisur, blerja e pajisjeve, trajnimi i tyre duhet të trajtohet brenda kësaj periudhe emergjence si një emergjencë. Jo vetëm për këtë rast, por për çdo rast fatkeqësi natyrore, me përgjithësi tek tërmetet e çdo fatkeqësi tjetër natyrore. Së katërti, duhet të merren masat më njëherë për evidentimin e gjithë objekteve të cilat janë në rrezik. E qoftë se do të ishte ndjekur procedura e sigurisë, këto dy pallate që janë edhe vendet e katastrofës më të madhe njerëzore, duhet të ishin nxjerrë jashtë përdorimit. Pra nuk duhet të ishin pasur familje këto dy pallate, sepse një vit më parë këto dy pallate u goditën rënd. Nuk kemi mundësi
përsërisim tragjedi të tilla për shkak të gabimeve njerëzore apo neglizhencës. Duhet menjëherë të evidentojmë cilat objekte janë në rrezik dhe të evakuojmë njerëzit nga këto objekte kudo që ndodhen. Mund ndodhen në zonën e goditur nga tërmeti, mund ndodhen diku tjetër. Dhe spestit duhen masat menjëhershme dhe energjike për të luftuar shokun, stresin dhe panikun në cilën ndodhet popullsia, ndërsi dhe fëmijët në veçanti. Kjo nuk bëhet me propagandë, kjo bëhet me informim. Duke informuar se në çfarë zonë ndodhet Shqipëria dhe vendet e tjera të rajonit dhe se si kjo influencon fenomene të tilla si tërmetet, cilat janë masat që duhen marrë në rast tërmetesh, të bëhet kjo ky edukim i popullsisë përmes mass medias, përmes media sociale dhe veçanti për fëmijët përmes sistemit arsimor, sepse informacioni dhe mirë informimi qytetarëve është një nga mjetet më efikase për të luftuar panikun dhe natyrisht për të filluar edhe procesin e trajtimit të shokut, të tronditjes dhe stresit që përjeton popullsia në tërësi e në veçanti fëmijët. Këto janë 5 pikat kritike që konsideroj emergjente dhe për cilat duhet përdorur shpallja e emergjencës më në fund sot në mëngjes. Pra, të përkthehen në 5 detyra konkrete që kërkojnë angazhim konkret financiar dhe shtetëror të qeverisë. Ky është mesazhi që kam për ditën e sotme, ndërkohë që do të vazhdoj të vizitoj edhe të goditurit të Durrës dhe të tjerë. Ju faleminderit. Ju faleminderit. Sa çdruat për operacionin e përgjithë shpëtimit, a informohet se kush ishin emrat e personave të cilët u ndodhen? Është familja Çupi. Është familje nga Mati. Si që është për familja Carë, në fakt familja Carë. Të matë që me ndërë shumë shumë. Kemi ndërë një shifër, ju pranë formuar, dhe sa ishit të atje shumë pranë grupit të kërkim shpëtimit? Jo, do t'jole ekspertë të klasin për gjithën e tyre, por duke shprehur për shtetit tim total në punën e kërkim shpëtimit, se duke se situata është sot në 100 minutë. Dhe shpresa dhe lutja për të gjithë gjallë, të nishtë për të shpërë, për situata është të për ata që kanë betur. Tre në këta anë, thuhet tre për më të jenë më shumë në më të jenë.